Amfiteatri Romak i Durrësit, më i madhi në Ballkan dhe i krahasueshëm për nga përmasat me amfiteatrot më të mëdhenj të zbuluar të botës antike, ka njohur rritje të numrit të vizitorëve përgjatë vitit 2014, duke rritur të ardhurat e institucionit në masën 87% më shumë se viti paraardhës 2013. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga drejtori i Drejtorisë Rajonale të Institutit të Monumenteve të Kulturës në Durrës, Ledion Lako. Duke bërë një krahasim të vitit 2013 me vitin 2014, kemi pasur një rritje të konsiderueshme, sepse në vitin 2013 ka pas rreth me pages, kanë qenë rreth 3500, kurse këtë vitin 2014 kanë qenë 6700, siç thash edhe më parë. Kjo do të thotë që kemi një rritje 87% të vizitorëve me pagesë. Kjo ka ndodhur edhe për shkak të rritjes së fluksit të turistëve, rritjes së ndjeshmërisë ndaj trashëgimisë kulturore, por edhe falë edhe një pune të konsiderohet punë të mirë të bërë si nga specialistët, por edhe promovimi që drejtoria i ka bërë amfiteatrit të Durrësit. Mëtej, drejtori Lako shpreh bindjen se në vitin 2015 tregusi do të njohin rritje, jo vetëm në saj të rritjes së ofertës turistike, por dhe disa projekteve tashmë të nisura dhe një pune më të mirë promovuese si në media ashtu dhe në rrjetet sociale. Për vitin 2015 ne kemi planet të qarta se si do promovojmë, jo vetëm në përmjet faqes tonë të Facebookut, internet, rrjeteve sociale që ne përdorim, por edhe nëpërmjet medjave të sidomos lokale, të cilat na ndihmojnë shumë, por edhe kombëtare për të promovuar monumentet e qytetit Durrësit. Në plani jon për 2015-ën është që të arrisim akoma më shumë këtë grafik, vizitorët në qytetin tonë të ketë edhe një kontroll për sa i përket biletarive në mënyrë më të mirë që të rrisim dhe të ardhurat, këto të ardhurat shkojnë për buxhetin e shtetit dhe ne na kthehen në një formë për të investuar në këto monumente. Duhet thënë se Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës në Durrës për gjatë vitit 2014 ka qenë angazhuar me disa projekte dhe investime në mbrojtje të monumenteve tona historike.